Dhe ju e dini shumë mirë që vetëm energji pozitive kemi dëshirë të transmetojmë në këtë format, që kur e startojmë në orën 7 deri kur e përfundojmë në orën 10 dhe pikërisht kështu do të vazhdojmë në këtë moment me një mik të këtij programi. Mund ta cilësoj kështu apo jo? Patjetër që po. Patjetër që po, do të flasim për sigurisht një temë shumë interesante, gjithmonë mbetet në këtë periudhë të vitit, Arion, pjesa e turizmit, pjesa e destinacioneve, po themi ku mund të shkojnë shqiptarët. Dhe në fakt, një nga destinacionet më interesante, të paktën e sigurt për këtë fundjavë, po dhe për shumë fundjava të tjera, mbetet Ulqini. Do të jemi në një lidhje të drejtë për drejtë me zotin Gzim Hajdinaga, drejtori i organizatës turistike në Ulqin. Mirëmëngjes Gzim, kënaqësi të takojmë kështu virtualisht së bashku. Kënaqësia është edhe për mua, një mirëmëngjes shumë i fuqishëm për gjithë ju, për gjithë Shqipërinë. Dhe shqiptarët kundo që na përqjellin. Mirëmëngjes dhe nga ana ime, dhe si po duket kjo ditë, sepse nga qielli nga pas duket e jashtëzakonshme. Po, vjetra thotë dita mirë shifet me gjes, dhe si duket edhe sot kështu ka për lajmërime, dhe jam i sigurt se jemi të lidhur me mbështetjen e Perëndis, do ta kemi edhe të dielën ku në Ulqin për të katërtën herë me radhazi mat një manifestim kulmor do thoja për qytetin e Ulqinit e që shkon në drejtim të promovimit sa më dinjitos të ofertës turistike të Ulqinit. Ditën e diel, nëse nuk gaboj, edhe nëse do të ketë motë të vrejntur, me siguri një diel do të vinë në Ulqin. Do të vinë për të prezentuar një format shumë të bukur. Po, pajtom, me te sigurisht edhe nëse kena pak vërësira, por mirë thate, pra do të vinë dieli, sepse emrat e njohun që performojnë atë natë në Ulqin, do jenë të përse djeli. A, po unë e kësha për Arjo Lasheu, më staj gjithë të tjere. Dhe pikërisht, ne poshojmë edhe planet promos e festivalit të klipit i cili do të mbahet në fakt në Ulqin, aty ku edhe ju ndodheni aktualisht. Si është pritur festivali për të 4-din vit radhazi në këtë vend? Aurele, ti ke qenë të vetë prezente dhe ke pa në ditit kur keni ardhë në fillim për të marrë vesht edhe për datat, për edhe për ecurin që në apret për këto dit. Ke pa dhe ke vrejtur se në Ulqin kjo shënon një gjarje të rëndësishme, dhe jo vetëm, unë jam i sigur se në Ulqin për të vikendet, për të djele vjetë edhe nga qytete tjera, e sidomos nga Kosova dhe Macedonia Veriut, por është një interesimi madhë edhe nga vetë qytetet e Malit Zi dhe Kryeqendra Podgoricës. Është një numër i madhë njerëzve që e dojnë kulturën dhe mbi gjitha që dojnë që Ulqini të vazhdojnë të jetojnë me kulturën çdo natë. Dhe me kanë thirur për të siguruar edhe një bilet apo një hyrje ma shumë. Por çdo moment që ata që nuk mund t'jenë këtu në këtë ambient, mund t'a përqjellin nga nalësia kalas vjetër i lirët qytetit Ulqinit. Me siguri që po, me siguri do t'ketë shumë të pranishëm që do t'a ndjekin këtë festival nga afër edhe emocionet janë po ashtu të mëdha. Duket sikur është një bashkëpunim i cili ka vendosur të vazhdojë ndër vite, ashtu sikur se ju that, është i katërti vit që festivali organizohet në Ulqin. A shihet kjo si një bashkëpunim afatgjate dhe a ja keni pa ju të mirat këti festivali në kuptim? Normalisht, diçka tjetë afatgjate duhet të ketë si akuacion për bashkë të mirën, dhe unë e përëndëroj juve të gjithë e në veçanti tashma një mik tjetër të ri të Ulqinit që e pështet me kulturën e kulturë, është gjithë shka, është Pietro Bozo. Dhe unë mendoj se si njeri, çdo gjë që kam fillu, dhe në këtë rast me të vërtet duhet jemi, unë e shumë korekt, këtë manifestim unë nuk e kam pas në derin për momentin të jemi në pozicione ku jam, pare përëndëroj edhe Fatmirin, kur ishte në krytë organizatës turistike që e ka vlerësuar që ja vlenë, por masi që të katërtin e kam derin unë të jemi në krytë të organizatës turistike dhe se organizatori kryesor, mund t'ju siguroj se netët e klipit do të shënojnë edhe 20 vjetorin pse jo pra do t'jetë tradicionalit. Kështu që në fund kurrikut ne do t'kemi edhe vitin jubilar dhe panajirit të librit dhe kështu unë besoj se do t'kemi edhe me netët e klipit. Zoti Gzim, Ulqini për mos folë vetëm për festivalin, se pa dyshim që dhe është një ndodhi shumë e rëndësishme, por Ulqini është kohët e fundit, letemi vitet e fundit është këthyre në një pik shumë interesante turistike, jo vetëm për të huajt, po sidomos edhe për shqiptarës që e zjedin Ulqinin për të pushuar, apo jo? Ashtë e vërtet, edhe pse më lejonit jem pak ma, si në atyri që e kam tjetë pak ma direkt, dhe unë e falimderoj gjithë qytetarët e Republikës Shqipërisë pra vlasit tanë të shtetit amë, që edhe pse në Shqipëri ka një vi bregdetare që është perla Adriatikut dhe jo vetëm, atër din të zjedhin edhe bregdetin e Malit Zi këtë rast Ulqinin. Por në një pak edhe
t'jem edhe shumë direkt, ka njëre edhe me vjen kesh sepse në kote fundit Ulqinin e përdorin si adres transit dhe vazhdojnë për të vizituar qytetet tjera. Por ashtë e mirë, sepse ne shqiptarët të regom se nuk kemi probleme për të shku dhe për të vizitu edhe kulturë dhe trashëgimi kulturore të vendeve tjera, por unë në Ulqin thojnë e vjetra shati të rekna vetja dhe unë do të thoja që ma tepër shkoni përpije në Budve, në Kotor, ndërsa ne të tjera t'i kaloni në Ulqin. Një ftesë shumë e bukur kjo, kryesisht nga i ka vizitorët Ulqini? Aurele, ti e dinë dhe sepse në vitet e fundit Ulqini me kapacitetin që ka, pra ne jemi qytet prej 20.000-25.000 banorve, në varet se sa jemi këtu dhe sa jemi në Shtetet Bashkuara të Amerikës, për 60 ditë, kur kanë qenë sezonet e mira dhe si duket kjo do tjetë e mirë, sepse e kemi ba një shtytja dhe me ju vjetë në vitin e pandemis, ne kemi organizuar pra të tretin këtu në Ulqin dhe me sa kujtoj 17 i radhës, dhe se pjesë dominante dhe do thëja 70% janë mosafirë nga Kosova. Dhe unë e përfitoj nga rasti t'i falimderoj shumë që ata në Ulqin vinë jo vetëm për të pushuar, por edhe për të nëndimuar njësi shqiptarë tërë në pjesën e flasë të financeve, por zdo mend të unë jam shumë radhë në këtë drejtime, dhe kur ishën Kosovë të ashti i bërë aftes gjithë Kosovarëve, se nuk di ma ku ti shpërdam Kosovarët. Unë i thash të shkoni 3 ditë Shqipni dhe 7 ditë Amirqinin të aleni për Ulqinin. Lumë dhe madhe për të marë turistë, po darë zoti, atë shtohet sa më shumë numri edhe nga gjithë bota, jo vetëm nga rreth kufive. Ja, është e vërtet, në Ulqini është i njohëtën për qyteti cili e mbledh të gjithë botën të, pra ne kemi këtu edhe turiste nga Evropa përëndimore dhe jo vetëm, janë në musafir të vjetër të Ulqinit, por në këte vit të pandemije nuk e di si do tjetë situata nga adreset ku ato vinë, përsa i përket Malit Zi dhe të Ulqinit, ne jemi të hapër 24 orë dhe gabimin e vitit kaluar, sigurisht nuk do të përsisim, por arsye për këte është situata epidemiologike në Ulqin është komplet e pastër, jemi gjithë shna shemirë, mas keni frikë për neve. Zati Gzim, ju thatë 3 ditë Shqipëri, 7 ditë në Ulqin, po ju të Ulqinit nga to 7 ditë 3 në isinin në Shqipëri për sëri dhe jemi të gjithë shumë të lumëtur. Po, unë nuk e di Ulqinak i cili ka herë dhe i ka harru restorantet e vete në Ulqin dhe në Bun dhe pjesa dominante e Ulqinit bartët në Shqipëri. Dhe jo vetëm për jemi televizori më i fuqishëm për turizmin e Shqipërisë, sepse nuk ka Ulqinak që nuk i rekomandon çdo jo shqiptari në Malë të Zi që duhet vizitu atë pel të bukur që ka Shqipëria, restorantet e bukra në Shkodër, vrizin e zanave të cilët për përmend për emër se nuk më kanë paguar për marketing, por edhe gjithë... Bota thot, ose dhe shqiptarët pa tjetër, një dorë lanë tjetërën të dyja lajmë fiturën, kështu që një thirje shumë e bukur kjo e juaja që të gjithë ne, që të pakën keni ka mundësi po të lëvizim në përvëndet tona, që të lëvizim edhe ekonominë tona. Unë lejoni edhe indërhyrje, unë mendoj se të ashti në muret eliminuar edhe barjeret, e që të shkemi kufirin këtu të në Sukubin dhe në Muriqen, në mardhanet e mira dështetore, ku ma nuk kemi asë një penges për të komunikuar. Unë vërësoj si njëri që e njefë turizmin dhe vinë nga një adres që ka industri të vetme, do të treja të fuqishme e që është turizmi dhe kemi të ratit të të drejtim, mendoj se turizmi ma i mirë është ajtë ndërë kufitar. Dhe nuk ka problem edhe nëse një turist adresohet për qenë shtetit në Velipoj, apo nuk e di ku, qoftë edhe në vendet tjera, pak Malek se Ulqini, ashtë të mirë që të vizitojë të bëhet një mardhanje e mirë mes agjensive turistike që prisë dhe Ulqinit, dhe turistë për të vizitu njëri tjetërin. Pra edhe Kosovarët që janë të dhe jo vetëm për Gjerman e Italian, agjensi tona turistike duhet të drejtojnë edhe nga Shqipëria. Kështu, ata para që i marë për një personi apo një agjensie turistike të huj, unë jem dhe për të damë 50% në Shqipërin. Qëfar ofron Ulqini këtë verë? Ulqini, Aurele, më falë, afron atë që tashma është e njoftër. Bitë gjitha afron një busqeshje, afron atë që turisti për ne, musafirja, është mlejonit të krasoj me këtë që është zotë, dhe afron sigurin për gjitha. Këtu në Ulqin, familja e cila vjen normalisht edhe me fëmijët e vetë, jeton në hatë dhe flenë në hatë dhe nuk mendon fare këtë do t'i ketë fëmijët
deri në orët e herët mëngjesit. Mbi gjitha afrojnë një gastronomi në restorante të lloj-llojshme dhe pse jo edhe çmime konkurruese. Por edhe ata që e thash nuk duhet të dalloj prej bregdetit shqiptar, afrojnë një bregdet i cili nuk ka as industri dhe jemi të pashë 100%. Praktikisht, çfarë duhet të kujdo për të pushuar? Qetësi, pastërti dhe një shërbim dinjitoz. Edhe të ashton tjetër ulqini që sa vite ka marrë epitetin edhe qyteti i rinis. Këtu jetohet 24 orë. Pra në këtë vend ku jemi tash në Kala dhe në shëtitore në plajën të vogël dhe në plajën e matë tonin, ka vend dhe hapsina kër rinia mund të jetë tëri në menqes dhe të rëkërat. Pra, festa netëve të klipit nuk do të përfundo ka kur përfundon spektakli me sa po kuptoj? Jo, unë mendoj se është një fillim i marë dhe se me netët e klipit ne do të qenom ajo mrami që unë e shafë që do tjetë shumë e fuqishme, shumë e rëndësishme për ne, kështu do të kemi deri në fund të gushtit, se jo dhe në shtator. Ne do të kemi lidhje me ju, bashkëpunim me ju dhe unë kërkojmë shteti ala si me Pjetrin, por dhe me tjerët, në ndihmojmë të zbashku njëri me tjetërit, bëjmë të çdo vend ku janë turistë dhe këpjetoj shqiptarit, tjetë adres e lehtëshme për ta. Sa turistë hynë zakonisht në Ulqin? Nëse flasim për këto ditët e majit, unë ju them se 4 vikendet e majit kanë shënuar 35% hyrje me te përse në vitin rekord të vitit 19. Dhe për mashtaman mësysh thomë në Ulqinakët, nëse kemi një fillim të marë, vitet që kemi kaluar kanë shënuar që në Ulqin për 60-70 dit, Ulqini është qyteti 250.000 dhe 300.000 banorëve. Wow, nga 25.000 në 250.000, me shpresë që kapacitetet i keni gjithmonë në zhvillim edhe në përmirësim. Mbi gjitha, une zhvillimin e du, por edhe nuk duha nga të zhvillon, a shtepër dhe të mesim e këto kapacitete, se kur ka hiper ofert, atyre ndoshta dhe kualitet i bje. Por mbi gjitha, atë që duhet të thëma se Ulqinakët në këtë tradit turismit, me këtë kapacitet dhe numër të matë të turisteve që dhe të fishojnë populatën e Ulqin, janë të gatshë të jenë një nga dëshmëri të pretë për turistin, për furnizimin, për mikpritjen, për sigurin dhe për çdo gjatë që ata mund të shpirtojnë dhe rratë për të qëndruar në Ulqin. Duke e këthyre edhe njerë vëmendjen të festivali i klipit, a është gjithë shka gati për këtë mbrëmje të madhe e cila do të finalizohet në 6 qershor? Ma le të keni ju që pyti se sa unë e Pjetri që jena të punu këtu në teren. Por gjithësësi, na keni obliguar, na keni dha një detyr, ne këta e kemi marrë me shumë seriositet, në momentin që ju do vini, vesh mund të ulenit pini një kafe dhe të fillon. A jo, Ariola nuk e besoj do të pikë të kafe, do të vidhe, do t'jetë gjatë gjitë kohë, pun, po ne të shuarit, ne të tjerët, po. Une nuk e patja për test, sepse aja dhe këto ditë që ashtë atja është duke punuar, flasë për ju tjerët dhe për ata që nga për cjellin. Do të ketë një fluks të madhë në kufi për shkak të festivalit? Unë mendoj se do tjetë arsysh test për fluksin, por ne jemi edhe në kontakt me organet kompetentet kufirit, dhe zdo vikend të mduhet t'i falemderoj ata, të dy palet, sikur ata të Shqipëris, por edhe tonë në Maltëzi, që në momentin kër fluksi vjen e shtohet, ata edhe shpejtojnë kontrolin, pse jo dhe elektrisojnë që sa ma shpejt dhe sa ma rahat të shkohat dhe të vjet dhe të rjet në destinacionin e cektuar. Kjo është një gjithë shumë e mirë, jashtë zakonisht shumë e mirë për turistët që mos të kena të radhën e gjatë në për kufit të cilët në njerë dhe i lodhi në turistët. Êshtë e vërtet. Edhe pse për sendet të mira dhe pritët javlen. Po, pa tjetër, nga të dyja kratë, pa tjetër. Zoti Gzim, faleminderit që keni qenë me ne në këtë mëngjes, ju përshëndesim edhe ju urojmë edhe pun të mbarë me këto ditë të fundit për para festivalit. Edhe ju faleminderit për mundësinë, për hapsirën, për përcjellë këtë ambient ka është i bukur dhe punin që jemi të e ba që ju tjeni me ne të djelen rama. Faleminderit dhe ju remi ditë të bukur. Ju përshëndesim.